Përzgjedhja e kandidaturës për Tiranën ka qenë e vështirë parasysh sepse ka patur jo pak kandidat dhe së dyti e vështirë duke patur konsiderat që Bashkia e Tiranës ashtu siç ishte deri tani, ishte i përgjithësi e madhe, ndërsa me reformën e re kjo përgjithësi pothuajse është dyfishuar në kuptim jo vetëm të hapësirës së re të bashkisë së re, por edhe të problemeve të kompleksitetit të në rritje e kështu me radhë. Prandaj, këtë përzgjedhje do ta shikonim si një përpjekje për të qelluar plotësisht në shenjë në këtë moment të ri, kur do të kemi bashkitë të re të Tiranës dhe padyshim një punë që është ndërtuar mirë nuk ka përse të dëmtohet, në rastin konkret tek Ministria e Mirëqenies Sociale, por ju vetë thatë që është një figurë që ka punuar, që ka ndërtuar një ministri. Atëre, përse jo të mos kishte këtë mundësi ashtu sikurse këtë mundësi mund ta kishte zoti Klosi, mund ta kishte.